të debatuar, për shumbull, 8 milion turista që kanë ardhur, besoj se kam rëtar të 10, pra të vazhdojmë në këtë trend, sjellin 3 miliard të ardhura në ekonominë shqiptare. Tani, më mirë të kemi 1 milion që sjellin 3 miliard, pra kë turizëm do zgjidhim. Dhe nga krau tjetër, turizmi nuk është zgjidhje e gjithçka, e keni pane i vendi që të lulëzojmë me turizm, dhe në ca vende, sepse në vendet më të përparuara, turizmi në maksimumin e vet shkon deri në 15% GDP-s. Nuk shkon më shumë. Ndërkohë që sot në këtë nivel që e kemi bujqësinë, bujqësia prodhon 23% të GDP-s. Pra, ne do ta lidhim me bujqësinë, me industrinë përpunuese, sidomos në atë ushqimore, do të lidhim shumë mirë tregun e punës me tregun e dijes, pra arsimi është ai që do bëjë diferencën për të hyrë në startup-e, për të hyrë në programues, për të hyrë në teknologjinë e lartë, për shumë, në çdo vend të botës ne kemi dëgjuar që kompanitë dhe firmat më të fuqishme shkojnë dhe detektojnë studentët në për universitete, se kush është ai që është spikat më shumë dhe të ketë nesër një mendje pjellore, sepse kapitali financiar, pra parat, ka nevojë për kapitalin njerëzor. Unë nuk kam pa deri më sot në një nga këto kompanitë e mëdhaja shqiptare që të shkojë dhe në për universitete dhe gjenë një. Pse? Sepse në qofse ne do shohim edhe këta që janë të mëdhejt fare, asnjëri nga ato nuk është në konkurrencë dhe nuk është në tregun e prodhimit. I ke të gjithë, shitje me shumicë, shitje me pakicë, koncesione dhe ndërtime. Pra këtu prap ka një problem me orientimin e ekonomisë shqiptare. Tani, më falë, keni dëgjuar që do rrisin pensionet, fakt do të indeksojnë. Nuk zgjidhet problemi i pensioneve duke subvencionuar. Sepse, për ata që kuptojnë nga këto punë, dinë që një pensionist sot, për një pension sot, duhet punojnë tre veta. Pra tre të punësuar do të paguin pensionin e një person. Ne sot këtë raport e kemi 1 me 1.15. Sa do që t'i apësh nga buxheti i shtetit pra të riciklosh aty, nuk e plotson dot. Atëherë që të bëjnë tre veta që punojnë, ne padyshim që duhet t'i kthehemi produktivitetit të ekonomisë shqiptare, pra në t'i kthehemi prodhimit dhe mos ngelim një vend që vetëm importojmë apo konsumojmë parat e emigrantët që janë të rendit 1 miliard. Pra, këto janë ato debate që mund të bënim ne për kërë, mund të vazhdoj edhe më shumë, po edhe ju si parlamenti 5 minuta në latë për bugjetin. Jo, në fakt, për vërtetës, 5 ju la shumë, po 5 mi more me mjeshtrin tënde të oratorisë. Gjithë si, ishte krajësisë o dhe Idrisë. Pra ka nevoj për i debat real, dhe unë besoja që të parësise... Në mua kej që nuk kene mundësi të bëni parlament, për ta mbyllur. Për ta mbyllur, do të themë unë vetëm i frasë. Shiko, parlamenti, opozita, pa dyshim që duke që është në drejtën e vetë, le të themi, që të protestojë apo të gjejë akte kur mendon që nuk e gjen hapësirën, sepse për hir të vërtetës, transparenca për çështjet caktuara është gabim për mua edhe retorika e opozitës kur thotë që nuk po na lejnë të drejtën tonë për të bërë komisione timore. Jo, nuk është e drejta e opozitës, është e drejta e 28 deputetëve. Pra, është e drejta e parlamentit, nuk thotë ai deputet opozitës, po 28 parlamentarë, të cilët për çështjet caktuara. Mund të jetë majtës dhe djathtës. Dhe prandaj komisionet bëhen përbashkë. Pra, ne duhet kuptojmë shumë mirë rolin e parlamentit, flas ne duke përfshirë edhe veten, që parlamenti, nga cilit burojnë gjithë pushtetet e tjera, ka nevojë për ato që është në interesin publik për të bërë transparencë. Por në qofë se ne themi që ne do bëjmë prokurori për dënu këta, sigurisht që para tjetër do të reagojë. Ajo që unë mendoja sot, që të jem shumë i sinqertë, unë besoja që sot, pak të në diskutimin për bugjetin, opozita do të bënte një armëpushim. Pra, do të në lejon, do të t'i lejon të dhe vetës dhe ne, që në këto dy diskutimit për bugjetin, të kishë mundësi që edhe ata vetë të debatonin, të kritikonin, të ka shumë gjëra për të thënë, pra të bënin një lloj detante, le të themi, kur diskutoi për bugjetin, sepse, si që tha dhe Lenci, po e përsëris dhe unë, që sot duket që për 5 minuta, të dy palët e kryen detyrën e tyre.